Si ta zbulojmë nëse djathi që blejmë është natural apo me nisë shte? Pa dyshim, djathi është një nga produktet që nuk mungon as njëherë në tryezën e gjdo familjet shqiptare. Në tregje dhe konkretisht në pikat e bulmetit gjenë djathrat të lojve të ndryshme, dhije, lope apo dele nga zonat të ndryshme të vendit, Si pas të cilave varjojnë edhe qmimet e tyre, por sa cilësor është djafi që ne blejmë në bulmetore apo badzot të ndryshme të vendit, nuk janë të pak të rastet kur djafi që trektohet në bulmetore të ndryshme në gjithë vendin ton është i falsifikuar apo thënë ndryshe i pregatitur me niseshte dhe jo natural. Trektarët pa dashur të identifikohen të pyetur nuk din të identifikojnë nëse djathi që na tregtojnë është krejtësisht natyral apo ka përbërës shtesë. Në shumicën e rasteve djathi që ata tregtojnë dhe vjen nga pika të ndryshme, Baxhosh pa pasur të shoqëruar listën e përbërësve apo thënë ndryshe etiketën. Ata e blejnë atë në fuqi dhe më pas, ato e ndajnë në piesë për t'ja shitur konsumatorve. Manipulimi djathit me nise shte, që farë ndoth? Manipulimi djathit me nise shte është një fenomen jo i rralë. Si pas të donave në shumë raste, prodhuesit e djathit përdori nise shte për të rritur sasin e djathit të prodhuar me një kosto shumë të ullët dhe me një cilësi shumë të ullët gjithashtu por jo vetëm kaq. Problemi është edhe sasia e lartë e nisë shtesë në përgatitjen e djathit. Konkretisht prodhuesit e djathit në shumë raste përdorin sasi të larta amidoni Pra, nisë është duke e përzjera të me qumështin në pregatitjen e djathit. Kjo e ndimon ata që të prodhojnë sasit më dha djathi në kosto shumë të ullët duke ofruar në treg këtë djath artificial dhe jo natural. Êshtë apo jo natural? Si duhet të dalojmë cilësin e djathit? Ka dhe një mënyrë për të identifikuar nëse djathi është natyral apo jo. Mjafton që se cili prej ush, për se të blej, sasin e dur të djathit që preferon të blej më par një sasi shumë të vogël që ofte edhe 50 gramë. Më pas, për të provuar nëse djathi që do të blini është apo jo natural, përdorni të hithni mbi të 2-3 pika jod. Nëse si përfaqa e djathit në të cilën janë hedhur pikat e jodit e rësohet shumë, atër do të thotë se djathit është i pregatitur me sasi të larta një shteje. Kjo mënyrë do t'ju ndimoj për të bler djath, cilësor dhe të shëndechëm. Kjo është një nga metodat e thjeshta në kushtet e shtëpis, por sigurisht analizat laboratorike janë ato që e dalojnë me të vërte cilësin e djathit të mirë. Kështu që këshila e vetme është të blini në vendet të certifikuara dhe kur keni inform informacionin e duhur mbi cilësinë dhe prodhimin e djathit, që të merrni një produkt sa më cilësor.